Në Gjermani, gara mes kancelare gjerman Angela Merkel që kërkon një mandat të tretë dhe kundështarit të saj politik, Pierre Stenburg i Parti Social-Demokrate, sa vjen dhe bëhet me nxet. Merkel ka kërkuar nga votuesit gjerman të shohin arritjet e vendit dhe më pas të shkojnë për të votuar. 10 vjet më parë, Gjermania ishte si njëri i smur, gjithashtu njëri i smur i Evropës. Tani ne kemi ndryshuar, dhe për shkak të këtyre ndryshimeve, ne sot jemi inspirancë stabiliteti dhe motori i rritjes në Evropë. Ne duam që të qëndrojmë në atë pozitë, tha Merkel në një miting. Por dhe kandidati social-demokrat, dhe pse në sondazhe është më pas kancelares, është tepër i vendosur për të sfiduar Angela Merkel. Unë dua që të bëhem kancelari i Republikës Federale të Gjermanisë, sepse dua të ndaloj politikën në kësaj qeverie që po dobëson vendin, tha Pierre Steinbrück në një miting. Kancelaria gjermane Angela Merkel duke të sigur për mandatin e saj të tretë në zgjedhjet e 22 shtatorit, megjithatë i friksohet një koalicioni me social-demokratëve dhe të gjelbërve me partitë e majta.